Dhjetra efektiv policie të Reneas dhe fënëshës në Shkodër kanë bazisur një banesë në fshatin Grut. Burime bëjnë me dije se ata kanë bazisur banesën e Elion Hatos, një emër i njohur për drejtësi, pasi një cimik Ervis Martinaj. Të njëjtat burime bëjnë me dije se ka pasur informacion se në ditët e fundit Elion Hato lëvizte për rreth zonës dhe mund të ishte në banesë dhe policia ka ndërhyrë me forca speciale me qëllim arrestimin e tij. Elton Hato ka qenë përfshirë në vrasjen e bujshme në zonën e Ishbllokut në vitin 2018, ku mbeti i vrarë një person i konsideruar ushtari Ervis Martinaj. Elion Hato mbeti i plagosur në përplasjen me armë brenda lokalit Monopol ku u vra Fabiol Gaxha. Më 12 maj të vitit 2014, Elion Hato asokohej 24 vjesë në efektin e alkoolit, ka vrarë një moshatarin e tij pas një sherri banal.